Mentre sì, e cila në vit elektoral vënë në respirë në ndjekje penale, pas një fakt, pas një provë, të drejtuosit kryesor të opozitës, burgos politikisht, vetëm e vetëm, Qyteti Rama, të ketë sigurt mandat e katërt. Të dashur miq, të gjitha këto janë motivet më të thella për çdo qytetar, për çdo të ri të këtij vendi, për çdo të re të këtij vendi, të ngrihen, të ngrihen për të bërë atë që kanë bërë të rinë gjithmonë, në emër të lirisë, në emër të dinjitetit, në emër të të ardhmes. Është e drejtë, është normale që sytë e shqiptarëve janë drejtuar tek të rinë shqiptarë me shpresë dhe besim. Do t'i japin Edi Rams ndëshkimin që meriton. Qyetarë dhe qyetare, koha nuk pret, koha mëshirë nuk ka. Ndaj dhe të ngrihemi, sepse çdo orë ditë që kalon është në favor të Edi Rams dhe kundër opozitës.